Mirëmbrëma Shëngjini. Mirëmbrëma Zemër. Si jeni? A nuk është kjo një natë e mrekullueshme për të kurorëzuar vajzën më të bukur e cila do të marrë çmimin Miss Rainbow of the World 2018? Unë jam Atalanta Përçyku dhe kam kënaqësinë e nderit që të jem prezantuese e spektaklit të sotëm. Për të gjithë ju të apasionuarit pas konkurseve të bukurisë, pas filadave të modës, pas niseve, ju njoftoj se misi i sotëm është pak më ndryshë se nga të shihni mësuar të shihni rëndom në miset e tjera. Kjo sepse ne kemi jo pak, por 26 vajza konkurrente me pasaporta të ndryshme. Ato vinë nga vende të ndryshme të botës. Nga elitja e largët deri në perëndim të botës. Belgjikën, Bosnia, Brazilin, Bulgarin, Kinën, Kilin, France, Greqin, Italin, Latvin, Lituanin, Macedonin, Malezin, Malinezi, Paraguay, Filipin, Romanin, Serbin, Sierra Leone, Afrikën dhe Jugut, Tunizin dhe Ukraina. Vajzat ona kanë qëndruar jo pak, por 10 ditë në gjithë Shqipërinë. Ato kanë vizituar vendet të ndryshme, kanë qenë në bare, restorante, muze, jahte, bizneset të ndryshme, ku ato kanë qenë imazhet të tyre. Dhe e gjithë kjo nuk do të ishte bërë mundur pa ndihmën e sponsorëve tanë. Ata e janë. Albania Charity Events, fondacioni që organizon për herë të pare Miss Rainbow of the World 2018. Të mrekullueshmin Raffaello Resort. Hotelin Eler. Autoservis Zenit. Bashkia Berat. Bira Kaon. Kantina Çodo. Karburant Joki. Restorant Fera. Irena Nails and Beauty. Eurographics. Promax Studio. Daniel Sinani Fotografi. Ibiza Beach. Yves Gambero. Bianca Dresses. Si që dijet, në çdo konkurs bukurie do të kemi një fitues, për pos kësaj do të kemi dhe çmime të tjera të cilat do të ndajnë. Çmimet plotësuese si dhe fituese do të vendosen nga antarët tonë të nderuar të jurist. Ata janë Ndoc Mustafa, kryetari i jurist tonë. Bianca Dresis, dizajnatore. Shkëlqen Skana, studiues dhe kritik arti. Robert Gramatikov, drejtor kombëtar i Maqedonisë.
të shkurtër të secilës prej tyre. I gjetje. Ajo përqyën apo jo? Ku është përqyën më shumë? Atëherë, si shtamë, se cila nga vajzat do të bëjë një prezentim të shkutur të vetës saj dhe shtetit që përfaqëson. I ftojmë vajzat në sfilatën e tyre dhe le të dëgjojmë prezantimin e tyre. Shqiprin. Përshëndetje Shqipëri dhe Shëngjin, unë jam Klevja Lusha dhe përfaqësoj Shqipërin. Bielorusin. Good evening Albania, my name is Irina Shryan and I represented Belarus.
Mika. Good evening, everyone. My name is Mika, and I'm representing Belgium. Bosnia. Hello, my name is Daniela. I'm from Bosnia. Brazil. Good evening, Albania. My name is Nayara Maier, and I represent Brazil. Bulgaria. Hi, Albania. I'm Stephanie. I'm proud to represent Bulgaria. Gina. Hello, 大家好. Hello, everyone. 我的名字叫孔琪. My name is 孔琪 from China. Kitty. Hola a todos. Mi nombre es.Hello everyone, I am Vanna, I'm representing Greece. Italia. Hello everyone, I am Arcelotti e rappresento l'Italia. Korea. 안녕하세요, it's a such a lovely night in Albania. I am Unia, representing Republic of Korea. Latvia.Good evening, ladies and gentlemen. My name is Julia, and I represent Lithuania. Macedonia. Good evening, everyone. I'm Anastasia Trajkovska, and I'm representing Macedonia.
një këngëtar, pa melodit e këngës. Vjen për ne, Dardan Peploka, me këngën zemër ti, në tingujt e muzikës e dashuris. E ndjekim. Thank you.
Coming deep. Belgjika, Brazili, Bullgaria, Kili, Italia dhe Korea. Pra gjysma e tyre. I ndjekim. Bielorusia. Tani mirë presim Belgjikën. Dorë tërgitja. Donjer. I close my eyes and I can see.
performancën e vajzës nga Brazili. Fasting for 60 days. Or white.
Abstain from mirrors. Abstain from sex. Slowly did not speak another word. In that time, my hair, I grew past my ankles. I slept on a mat on a floor. I swallowed a sword. I levitated. Went to the basement, confessed my sins, and was baptized in a river. Got on my knees and said amen, and said I mean. I whipped my own back and asked for dominion at your feet. I threw myself into a volcano. I drank the blood and drank the wine. I sat alone and begged and bent at the waist of God. I crossed myself and thought I saw the devil. I grew thickened skin on my feet. I bathed in bleach and plugged my menses with pages from the holy book, but still inside me, coiled deep, was the need to know. Are you cheating on me? Are you cheating on me? Modern. Pas Bullgaris, mirpresim vajzën nga Kili. E lutem fikini dritat. Thank you.
Pasana stonë fosforeshente nga Kili, ndjekim la nostra italiana, vajzën që përfajstonë italienë. Yeah.
Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Bravo Korea. Tani ju gjithë do pyesni se pse ky mis ka emrin Miss Rainbow of the World, që do thot Miss Ylberi i Botës 2018. Nga vetë fjala Ylber bashkim ngjyrash, ky mis vjen si një bashkim i ngjyrave të gjithë botës. Duke qenë se vajzat përfaqësojnë shtete të ndryshme, pra secili shtet ka një ngjyrë, secila grua me një ngjyrë lëkure të ndryshme, një pjesë Ylberit. E gjitha kjo është filozofia e Miss Rainbow of the World, pra bashkimi i gjitha vajzave, pa ndarje krahinore, pa ndarje politike, pa ndarje ngjyrash. Vetë motoja e Ylberit, pra kush shfaqet Ylberi është gjithmonë Ylberi shfaqet pasi merr një shi i rrëbyer, pas jo gjithmonë pasi dielli, por gjithmonë pasi shiu. Kjo do thotë se dhe jeta bëhet më e bukur pas ndodhive të këqija që na ndodhin. E ftojmë përsëri Dardan Pep Kolaj me një kolazh me këngë popullore veriore. Sa nga ju janë verior këtu? Gjithë? Dua të kisni pra. Dardan. Faleminderit. Haydi DJ! Yeah.
Diçka tjetër përpos bukurisë tyre. Tani është rada për të ndjekur gjysmën e dytë. Fillojmë me vajzën nga Maqedonia, Malezia, Paraguay, Filipinë, Romania, Sierra Leone, Spanja, Afrika e Jugut dhe Lituania. Maqedonia, të presim. Thank you.
Thank you.
performancë e këndshme e Paraguajt. Tani vjen vajza, shteti së cilës ka përdhuar më shumë miqtë në botë, shteti së cilës është më shumë ja pasionuar pas të bukurës dhe pas konkurseve të bukurisë. Ndjekim Filipinën. Një qëtë cigarë, një qëtë. Interpreqë ato. Që po eksotik, Filipin? A nuk jemi në fundi që i mirëpresim të gjithë huaj që na vinë, që të rëgëm bujarin, besë, atër një super të atërgjitje për shtetin tonë, të afërt, një dash. Lumanin! Lumania? I'm
She gonna conquer this year too.
Nomike from Sierra Leone. My talent tonight is a poem titled The Beautiful Colors of Rainbow All Over the World. I just want you all beautiful people to sit back, relax, and enjoy as I display my natural beauty from Africa. Relax.
Kitia. Muy bien, Spain. Dhe tani nga Spanja zbresim pak më poshtë geografikisht për të shkuar në Afrikën e Jugut. Emërpresim vajzën përfaqësuese të saj me një kërcim tipik afrikan. Thank you.
pëlqyen vajzat tona apo jo? Po kush thot jo, ma kush? Ha pra? Atëherë, ka ardhur momenti që të shpërndajmë 7 çmime. Unë do të thras se cilin prej çmimeve dhe vajzën fituese, pra emrin e shtetit që ajo përfaqëson, dhe më pas do të kemi një sfilat për të së cilës vajzë fituese. Vjojmë si pas gjyrave të ylberit. Miss Red Charity of the Rainbow 2018. E fiton vajza nga Sierra Leone. Dear, come here. A runway for us, please. Yeah. I just want it like this. Okay. Huh? That's good. That's You do it okay, for Sierra Leone. Dhe vajza fituese është from which country? Miss Orange Smile of the Rainbow 2018 is China. Dhe shteti fitues është Miss Yellow Friendship of the Rainbow 2018 is Romania. Miss Greenpeace of the Rainbow 2018 is which country? Which country? Miss Greenpeace of the Rainbow 2018 is Serbia!
is... Which country? Miss Blue Talent of the Rainbow 2018 is... Chile! Vazhdojmë me çmimin e 6. Çmimi 6, Miss Indigo, the best national costume of the Rainbow 2018. Who will win the best national costume? Who has the best national costume? So, Miss Indigo, the best national costume of the Rainbow 2018, Malaysia! Ndërkohë, në përsëri do të thrasim të njëjtin këngëtar
të cilët janë nxim sot. O do dëgjojmë dhe një këngë tjetër nga Dardan Pepkole, o nuk lëvizim nga këto. Dardan? Get brave when I'm stepping in the grave. If you show my love, everything's okay. So for a life, we break.
to have fun it. If the rain clouds in a place, we ain't coming. Finger up to the jake, stepping in with a gang. Please tell the police they can't come in. Show me a salute, that's gang. Pure love for the crew, that's gang. Chat shit if you ain't gonna bang. Just show them a sign if you're down for the gang. Show me a salute, that's gang. Pure love for the crew, that's gang. Chat shit if you ain't gonna bang. Just show them a sign if you're down for the gang. Thank you.
my love, everything's okay. So for a life, be brave to have fun. If the rain calls in a place, we ain't coming. If we walk to the jake, stepping in with a gang. Please tell the police they can't come in. Show me a salute, that's gang. Pure love to the crew, that's gang. Cash in if you ain't gonna grind. Just show them a sign and get down for the gang. Show me a salute, that's gang. Pure love to the crew, that's gang. Cash in if you ain't gonna grind. Just show them a sign and get down for the gang. Thank you.
everything's okay, so for a life be great to have fun. If the rain clouds in a place, we ain't coming. Finger up to the Jake, stepping in with a gang. Please tell the police to come, come in. Show me a salute, that's gang. Pure love for the crew, that's gang. Chat shit if you're waking the bang. Just show them a sign if you're down for the gang. Show me a salute, that's gang. Pure love for the crew, that's gang. And now we invite here Miss Rainbow Macedonia. Down for the gang. And now we invite Miss Rainbow Belgium. Thank you.
Miss Rainbow, Belarus! Swagger on point when I step in. Signs in the air for the gang that you repping. Won't get brave when I'm stepping in the rave. If you show my love, everything's okay. So for a life you break to have fun. If the rain goes in a place, we ain't coming. Finger up to the jake, stepping in with a gang. Please don't police the car coming. Show me a salute, that's gang. Pure love for the crew, that's gang. Don't trash it if you ain't gonna bang. Just show me a sign if you're down for the gang. Show me a salute, that's gang. Pure love, we just left. Miss Rainbow, Romania! Alexandra Predus! Bashkia Berat, Bira Kaon,
Kantina Coba, Karburant Joti, Restaurant Fera, Irina Nails and Beauty, Aero Graphics, Promax Studio, Daniel Sinani Photography, Ibiza Beach, Il Gambero dhe Bianca's Dresses. Tani ka ardhur momentet kriminalt të pothuajse. Kemi 5000 me përdhën. Duke filluar nga shoqëruesja e katërt, shoqëruesja e tretë, e dytë e parë dhe fituesja e vërtetë e kësaj vrimje. We will invite the judges, calling them by name, to give the sessions. So now we invite a judge to give the session the fourth runner-up. Ne po ftojmë një antar jurie për të dhënë çmimin e shoqëruesës së katërt. Dhe ajo është antarja e jurisë, Mrs. Global Benja Irena Elementi. Gjithë vajzat janë emocionuar. Normalisht është moment decisiv për jetën e tyre, të marrin çmim të shon jetën. Dhe sa për të thënë diçka, nuk është se janë vetëm prezantuese sot, edhe unë kam qenë dikur si vajza tona, dhe jam fituese e 5 kuronave të bukurisë, 5 rekord Guinness. S'ka do të vitje për mua? E mbushim shumë suspansën me ca fjalë tjera, ndërkohë që presim vendimin e jurisë, duke qenë se juria voton, blidhen pikën dhe vendosen pesë kryesoret. Nuk është aq lehtë për të vendosur. Gjitha vajzat janë të bukura, secila meriton të mbajë kurorën e Miss Rainbow of the World 2018. Ndërkohë që juria vendos, ne presim emrin e shoqëruesës së katërt. Irina Lemeti vendos se cila do jetë shoqëruesja e katërt. So girls, the fourth runner-up of Miss Rainbow 2018 is which country? Miss Macedonia. Duke qenë se vajzat nga gjithë bota kanë ardhur për të zbukuruar këtyre
Tirana ka qenë më e bukur, Berati gjithashtu ka qenë më i bukur, pasi vajzat ndjenin vullnet aty. Faleminderit të gjithëve që keni ardhur. Gjithashtu falenderoj dhe organizatorët që bën të mundur këtë eveniment. Është kënaqësi për gjithë ne që të marrim pjesë. Faleminderit. Faleminderit për këtë fjalë. Atëherë Xheda, na thuash shoqëruesen e tre. Kjo është Sasha. The girl who will win the third runner-up. Vajza që fiton shoqëruesen e tretë është is. Ka qenë shumë e vështirë për sjellje, pasi dita vajzat janë shumë të kapura. Por ajo që ne menduam është Miss Filipine. Do të shohë Brazil
cili shijon momentin e saj, ne do të trasim një tjetër antare jurie për të dhënë shoqëruesin e parë, jemi ka shafë fitores. Dhe ne trasim Bianca Stresis, dizajnatorën e fustanëve të natë mrekullueshme, për të dhënë first runner-up. Okay, do të bëj një falënderim për menaxherën, Denatën. Ishte një koneksion shumë e veçantë që unë isha pjesë e jurisë, gjithashtu si sponsor kryesor i Fustanëve Klasike, Bianca Stresis. Uroj që të fitoj më e mira, po sigurisht që të fitoj më e mira. Ishin të gjitha shumë të bukura vajza, që kështu ngelet që unë të shpall të çmimin. The first runner-up is, shoqëruesja e parë është Miss Lituania! The second round, the third and fourth one. We are just waiting for the winner. You are all beautiful. You all deserve to win. But it's just one. One that got the most attraction here. So, I invite the first runner-up and the second runner-up, after she will finish the runway, to come and join me here. Because they will get crowns too. Small one, but they will get crowns. So the first runner-up and the second runner-up, come here! Before I announce the first runner-up. The winner, sorry. Thank you.
shumë emocione të sa vajza sonte. Kemi kaluar ditë fantastike, dhe jam shumë i kënaqur që e mbyllëm këtu, në Raffaello Resort, sepse e filluam në LR Hotel, me përkrajen e paçmuar të Nos Mustafës. E përfunduam këtu, te Marc Gini, jam shumë e kënaqur, dhe gjatë gjithë rrugës tonë kemi pasur mbështetjen e shumë njerëzve të mirë, e shumë institucioneve të suksesshme, por kam pasur në krahë dhe shumë njerëz, një staf të mrekullueshëm, që po të filloj e ti përmend njëri pas tjetrit, kam frikë se do harroj ndonjë dhe të t'i ngelet hatrin. Shumë fat, kam qenë bekuar nga Zoti, sepse mas gjithë kësaj periudhe që pata një shkëputje nga ky profesion, organizimi eventeve, pata grupin më të mirë të vajzave që mund të ekzistonte. Ja, janë gjithë bukure, por janë edhe shumë të mira, janë vajzat të mira që kanë sjellë më të mira nga vendet e tyre. Po e zgjas shumë se do emocionohem dhe kam frikë se do filloj të qaj. Faleminderit shumë Shëngjini, faleminderit gjithë pushuesit e Raffaello Resort për mbështetjen. Faleminderit të ftuarve special që kishim sonte. Faleminderit gjithëve. Faleminderit e patjetër. Atëherë ka ardhur momenti. The time has come. Who will win the Miss Rainbow of the World 2018? Then Ada will say it. Kush do e fitoj Miss Rainbow of the World 2018? Kush? Then Ada? Yes, you know. Kretari juris do e bi dhe se mu se di realisht që se di. Okej, okay, ftojmë kretarin e juris në Dos Mustafën për dhënë fituesen e vërtet këtij eventi. Ishte e lehtë, vendosja për vështirë? Sinqerisht, vendosja ishte shumë vështirë. Sepse vajzat ishte gjitha të bukura. Në një këtë vend, nuk të kështë e të shka. Shqipëria është perla e Evropës. Po me këtë vajzat të bukura, gjithë shka po akohë me bukë. Shumë të janë. Tani, ne si juri, vendosëm që qëllimin e parë të japë Miss Shqipërisë. Ishte ato.
pure love for the crew that's gang.